Ai nuk e kredi tutet. Tha, vetë në orën, tha, se për ndryshe me Serbi nuk komo me fjallë. Kjo fitore dhe kej, unë ja komo me komo. Disa kontingente armësh i organizoj dhe i sili në nisitet tona operative. Optimist Popovic edhe i gatshëm me vdek në gjdo hap. Si ju ka dhejmë shpirti, ke ushtria ju në të fitujmë të këgjerien. Veq e këna një zonin e komandantit të ugët. Më morë në trujet minja nuk lejoj se forësat serbe mund të kalojnë vetëm bi trupin tim. Lëmë familja që e ka dhonë, tjerën krenarë që të morë. Ibrahimi jo në mesin atyre djembe, e që janë herojt e heshtër. Veprimtarët e trevës së Llapushës kanë marrë pjesë në mënyrë aktive në të gjitha ngjarjet historike të popullit shqiptar, në luftrat për çlirim e bashkim kombëtar. Drenoci i Malishevës padyshim ishte vatër e shumë adetarve që u dëshmua në të gjitha periudhat e rezistencës për liri. Drenoci në vazhdimësi ishte qendër frymëzimi dhe qendër revolucionare, e parullave, afisheve, demonstratave, burgosjeve dhe përgjithsisht lëvizjes shqiptare që kështë filluar për lirinë e Kosovës. Familja e njohur Ebrahim Tupanit nga Drenoci i Malishevës shquhet për trimëri, adhetarizëm, arsim dashuri, bujari dhe vlera tjera në interes të kombit. Një familje me tradita atëtare, kanë qenë të angazhuar në vazhdimësi në avancimin e vlerat të urën njërëzore komptare. Në odën e Ibrahim Tupanit dhe në odën e Kurt Tupanit, unë mblodhen shumë aderuste për luft, për krungite për luft, ku ishte edhe Hasan Hysen Budakova, Ali Paci, Mandeni, Aslalaci, etrima tjerë, uzët unë dhe dhanë, shumë grosh, pra të hulla, për të bre, arë, municion, që të bëjnë kryngritin e bonjës, e cila njëhet që kryngritja e bonjës, për të sërmua stacionin e gjendarmerisë në vitin 1914. Ajo familje ka një tradit të hershme të komptarizmes, të adetarizmes, një familje cila ka srehuar, ka pritur dhe ka nderuar, respektuar qindra adetarë që kanë kaluar në Llapushë. Pas gjyshit, të Ibrahimit, pra, Ibrahim Tupanit, edhe baba Ibrahimit Islami ishte pjesëmarrës në luftat vullnetare shqiptare që bëshin në Kallashin kundër çetnikëve serb. Në luftën e Kallashinit kishte marrë pjesë edhe Adem Reza, kushri i Ibrahimit, i cili ishte edhe bashkëluftar i Shaban Pollushës dhe Alush Smajlit. Protagonisti këtij dokumentari është Ibrahim Islam Morina. Biografia e tij është e shkurtër, por me shumë vepra e sakrifica për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Ibrahim Morina është lindur më 8 nëntor të vitit 1950. Shkollimin fillore kreu në Carralluk të Malishevës, për shkak se ishte djali më i madh i familjes dhe kushteve të rënda ekonomike, nuk arriti që ta vazhdoj shkollimin e mëtejmë. Edhe Ibrahimi ishte vllau më e madh, edhe ishte edhe kujdese e morat borën kryesore për me mbojt, ishëm një 50 vllaznin edhe 5 botrë, edhe morë rrugën e Vjërbetit, Zvicër, Austri. Unë edhe u shkollova dhe fillova punë arsemë, Ibrahimi u këthuj prej Gërbetit. Mirë po kur nuk ka pëshu, nuk e punuar për qështje të dhevë edhe për lirinë. Muzika.
Pas kthimit nga perëndimi, Brahim Morina bashkë me disa shok të idealit vepron në Kosovë, duke marrë pjesë në demonstrata e protesta gjithpopullore për të kundërshtuar masat represive të regjimit serb ndaj shqiptarve. U ngritën në protesta dhe demonstrata. Brahimi intereson të çdo lëvizje përparimtare heroike e shqiptarëve dhe ishte shumë i etshëm për liri. Prandaj ishte edhe aktivist në të gjitha demonstratat, pjesëmarrjet, protestat. Pra, ishte kurështar edhe për demonstratën e 20 majit të vitit 81 që u bën në shkollën e mesme Luç Gjurakushi në Kiev. Më kujtohet një rast kur u bën ke suspendimi i autonomisë të Kosovës. Edhe për cilëshëm televizionin në odi, kishë më dhe disa mësafirë, kujtohet kur Daud Krasnici i foli ato biseda se si i mbrojtër kërë u bonë vrasjet në Malishevë, kjo në zore vullën në odi, edhe gjujti. Tha vetë në orëm, tha se për ndryshe me Serbinë në komu me fjallë. Edhe janë konë të shpesh ta policia Serbet në orë të na, për me zonë Brahimin, mirë pa e nuk është dërzu kur. Edhe e taku një vlotë të amin isin, edhe i thujnë ku është Brahimi. Brahimi thëtë në Gjermani. Thëtë për rranë se Brahimi u kësajde në përder në së të sjell, edhe i mshojnë isës. Edhe kur e rrisa të shkullo në shonë në Marsebe, rrisa i përgjokur. Mirë po, Brahimi thëjke nuk e më qare në imje dërnovë si të fa e dalë. Polici serbe dhe kese jënë të nahimi diskatonit edhe për nahim për shpijë. Burat dhe gratë e drenocit të Malishevës dhanë kontribut të jashtëzakonshëm edhe gjatë luftës e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Nga ky fshat dolën shumë komandantë dhe luftëtarë të lirisë që morën pjesë dhe ranë heroikisht në betejat frontale me forcat serbe në mbar Kosovën, në luginën e Preshevës dhe në Macedoninë Veriore. Oda e familjes së Islam Brahim Morinas ishte bërë një nga bazat e para të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës në Trevën e Lapushës. Ne dëguar në frimin e odave, ku është kënduar për adetarizëm, për heroj, për patriot, ku është përfolur historitë ndryshme të adetarëve tanë. Njëri i primuesër me ato ideje e me ato ngjarje historike, i kishte dhënë momenti që dhe vetë të futej në histori me veprime, për të ecur në rrugën e atyre burrat mbaj, të cilët e rujtën nderin, vlerën, gjuhën, kombin tonë. Brahimi, vetëm me orën në ko tjetër, ose të gjithë dhe të vdesim, ose të qlerohen prej okupatorit që. Njëri nga luftëtarët e orëve të para që u bashkangjit pa hezitim, ushtrisë së çlirimtare të Kosovës dhe kontriboi në mënyrë të ndryshme, sidomos me logjistik, ishte edhe Brahim Islam Morina, nga lagja Tupanaj e Drenocit të Lapushës. Familja dhe shtëpia tyre është thyer bazë është ishin të Kosovës. Ka qenë strehim jo vetëm i ushtarëve, po i qindra familjeve. Në furnizim, në strehim, edhe në mbajtjen gjallë të shpirtit të luftës shqiptare në atë kohë. Si a përmen, mas pari, në tre kaze, ku a njës lufta mas pari, a i ka ngrih me shku, na dikush të kënë atakën të kënë me shku për diri, feke. Jena familje madhe, feke, une vetë të kënë qëtë këtë dyrë në gjyks, une vetë të kënë drejit, feke pësëndhën me të shpirti, as një fije. Me azertasin, për herë të parë këna dalë të këtë edhe ka orë Brahimi për pjetë edhe më ka po atë në pozicione. E ka nëllë veturën edhe ka dalë edhe ja ka njëzë vajtë. Ha, ta që pra, shka bon, shaki. Kështu ta, oh, ta prakur të poshtë, ta më dëkëta si këtë bëhë të vajtë. Në pranverën në 98-ës, Brahim Morinën e kam njohë për mes Hasan Gashit. Dhe ideja njohjes ishte saksisht identifikimi i 2-3 burrave, luftëtarëve të lirisë që kanë nga dishmeri për ta marrë përsipër barrën e logjistikës
se furnizimit me armë nga Shqipëria në Kosovë për njësitet operative plumbi. U të akurduam që të fillojmë operacionin e furnizimit me armë për Shqipëri. Dhe këtë barë, komplet nga aja D në zhë, normal me ndihme në kolegëve tjerë, e mori për sipër dhe u caktua për gjedhës për furnizim Ibrahim Morina. Ka dalë me vëllnet, a vesh, a mata, përgadit, ka dalë së kur me shku pu me ditë se jo që shkejke në ljoftë. Bashk luftëtari Ibrahim Morinës, Faik Morina, rëfin për nisjen nga fshati i tyre për të siguruar armatim në Shqipëri, udhtimin në një mbrëmje në mars të vitit 1998 nga Malisheva, bashk me Ibrahim Islam Morinën dhe Daut Ramën nga Turiqevci i Skenderajt. Në shoqëri të furtarit Ismet Sahani, arritë në odën e tij në Rogov të Hasit, ku edhe kishin kaluar natën dhe të nesërmen me makinën e kësaj familje, kanë shkuar në fshatin kufitar në kushnin të Hasit. Njëri ndër ata që Ibrahim Morinën dhe luftëtarët e tjerë të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës i kishte strehuar në familjen e tij dhe ju kishte ndihmuar që të kalojnë kufirin në malet e Pashtrikut dhe për të sjell armatimin për luftëtarët e lirisë ishte edhe Ibrahim Temaj. Ibrahim Tema, pe kushlinit, në ka qumë te nga të kufinit. Kërë në shku gjithë bjesë kësta qëre, tha, kjo është ta moja për Pashtrikut. A pesheni qatë gugëri që t'jene atë, apo dreta në qatë gugëri. Nga të kufinit, kërë në ka qumë aja këthy kënjena, na e na dola nej. Jena shku në Krumë. Ato e na taku me Azem Syllën. Të Ibrahimi e këm vrejt të veçantën i besës, patriot, se njeri përtarë natë moshë dhe me shëndetlik në formë vullnetare, për të ramatosë dhe për të furnizuar dhe për ta furnizuar luftën, duhet kesh moral dhe vendosmëri dhe qëndrim të fortë. Ibrahim Morina kishte ardhë për të armatosur, ullum, bisedojmë, në postimi të akurë, në postin e Krumës, dhe marvesh nga biseda se ai ishte përgaditur me një grup shokësh dhe ishte ardhë për të armatosur. Komisër ushtarëve kanë qenë nga Malisheva, se dhe armatimin e që qëshim në me ushtarë, e mershin ato pikët ku dozishim ne, shkojka në shtab Dënovcit edhe për Malisheve për Dënic. Konkretisht në kam taku Gjebrohën në Cahan të Shqipëris. Gjebrohën kishte ordhë atje për furnizim një grupë vëndetarësh, edhe kishte kuptu që edhe unë jam prezent, edhe u takum, bisedum, ishte një gjemi madhës si për mu, ashtu edhe për Gjebrohën, se njifeshim qysh me heret, njifeshim familje tuna, edhe naturisht që e dinim që nga përreteni rrugë e gjatë drejtë serimit Kosovës. 2-3 herë e moj menon mjë që kemi përqilë Ibrahimin nga Dënovës i Malishevës. I kemi përqilë për majtë pushtrikut. 5 me nëgjesit këna kalu kofinin që aty në levodha të njena. Arë vështirë me hesë në për malë në për pushtrik më armatim. Koraja shumë të madhe, kanë pasë me zemër, me shpirt, me quar matim, me shku, me kontribu, me marru shtarë tjerë, me thirë, me përcil. Ishim plët e për plët me armatim të lojë ndryshme, po në atë rrugë, falë edhe vëllnetit, edhe dëshires, edhe për kushtimit Gjebrohës, edhe për vojstin e kalum atë rrugë, jashtë zakonisht mirë. Kushtina ka një mu, jë ndollë diso ato lazër tonë. Më thanë, mija, më thanë, atë kërkon dikur të rruga. Ku dole aty, vishë në këshyre herë, civili shkon qizmë të kishë bashkë të ushtërisë. Urnëni, thali kërkom një antarë që shtabë, dhe shumë një urnëni. Jo, haqë ka dhe më janë dhe, që të më për unë. Thaj një milodhe kemi armatimin më një farë vendi, tha do më dimë, tha dimë sa të dush, për njerë, organizu më dimë. Edhe na qumë, ata për mi marë armët, edhe unë tha kom punë më shku në Rogovë, më takuë. Na kemi gjithë, sa fetë temaj,
edhe une, e atë vendi treti, e kanarë më pyrogohë. Ibrahim Temaj kujton momentin kur ja tërheq vëretjen Brahim Morinës që të ketë kujdes se në fshat mund të hasë në patrullën e ushtrisë serbe. I thamë na që se ka pas livizor shtarakë. Sa e në konë dy kumbaniolla, në më honë njërë, s'por edhe më për dy kumbaniolla, s'ni për të heshtë. Ta e s'kish pas trigger. I shkon trem, ta në jetë në gjendë, ajë. Më kontribuë për sa ka mujtë, më këtë familjën e vetë. E në orë dhe këna morë armatimin, pikur shlinit e këna prunë Malëshea. Njësit me njës, e kemi morë kjerën, edhe ka i pushë drejtë që une, Brahim Morina, Daud Roma, edhe ka 500 qupa fëshek, i këna qu i këna dërzu në likos, shtabë kërqurë. Ja kanë dërzuar Bedin Regjës, Recep Qelimit, edhe Qelimun Qelimit. Ata jenë gëzu, që ako mungë i armatimi. Ibrahim jo në mesin atyre djembe, që kanë pasan në Kosovës, e që janë heroj të heshtër, që se dhe janë gjallë, të cilët kufirin Kosovë-Shqipëri e kanë kaluar me dhjetra herë, për cilur furnizimet armatimit në Kosovë. Pjesëtar i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Pjesëtar i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Betohem. E kemi formu grupin, jena shkuve, jena registru kleqë. Në fillimit e para të krijimit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, ajme një grup intelektuale dhe shokës të fshatit Drenoc, jenë vetë organizuar dhe kanë kërkuar adresë për të angazhuar formalisht në shqiptarë të Kosovës. Dhe ne kemi rënë kontakt, unë kam shkuar në familjen e tyre, në odën e tyre, kam komunikuar me këta njerëz, dhe ata jenë vetë ofruar për dënë angazhimin e tyre, s'ku çdo kënd tjetër në luftën shqiptare. Dhe aty është krijuar njësia e parë e shqiptarë të Kosovës. Dhe Ibrahimi me sukses të madh disa kontingjente armësh i organizoi dhe i sili në nisitet tona operative bashkë me Hasanin dhe disa ushtarët të tjilë. Një personalitetit tjilë, një ushtarit tjilë, një përkushtusit tjilë, si më thonë, i jep gjak, frym, shpirt nisitet operative në pranverën e vitit 98. Se po këtë tri ratë që Ibrahimi në komunikente me mu personalisht, ka shkuar në Shqipëri dhe ka punë armatim shtes, armatim të rëndë. Dy nga armët, ma të rëndë që në taj sajkove mi ka sili Ibrahimi. Me veti, me dy shokë. Në fakt, dy mitraljez edhe një mortaj. Natyrisht me armë të vogla, automatike dhe municion pandeprej, për janë këtu 2-3 armë për plasë për atë kohë, kanë qenë armë të rënda për një për ushtinë shqiptarët Kosovës, jemi divurë për majtë qëshorë, 98-ën. Ibrahimi nuk ka folë shumë, Ibrahimi ka vënu shumë. Trimë sa du se, me të vërtet, unë ja kisha lakmin. A e s'ka dit në thoi jo. Nuk ka pas e ke jo, unë dhe të shkaj. Vesë pëtë kësa vjeti ki. Jo, vë gjallë, e tjetëmi njemi, e ullë këtu. Jeske. Ibrahimi ka qenë gjithëherë i papritushëm, edhe pse në mosh ishte diku 10 vjetë maj vjetër se une. Nuk njofë personalitet të moshës e ti në atë kohë, që ishte maj papritushëm, maj gatshëm, dhe maj këthjel të mendime në veprime për aspekte guerilë dhe të kalim të kufirit që ishte sfide madha në atë kohë. Ibrahimi ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm në furnizime tjera. Një loj logistike furnizimin e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Jo vetëm në njësinë ku i ka atakuar, por gjithkund. Edhe kudo që ka pasur nevojë. Pastaj për popullatën civile. Ka qenë një organizator i shkatë, i rrezikshëm. Në një që në momentin kur kemi pas vështirësi në zgjidhjen e problemeve, ai ka dalë në kryet atyre dhe ka qenë i gatshëm të gjejë zgjidhje dhe gjithmonë ka gjetë zgjidhje. Kam pas fatin e nderin takim bashkëluftor, takim bashkëpunëtor edhe me të vërtetë ndihem mirë që për atë periudhë kohë që kemi bashkëvepru, kanë qenë biseda për shtërimin e vendit, për organizimin e luftës, për vullnetin që ne detyroheshim t'ja jepnim ushtarëve tonë edhe të arrinim lirinë sa më shpi. Kur flasim për ushtrinë shërimtare të Kosovës, s'mund të fillojmë asë biseduari për pa kujtuar
dëshmuar. Kum parë atë njeri që tani edhe pse isha pjesë e organizimit të luftës, s'ka gjë që e prej liria do djenë nga se shikoje ky në këtë mosh, ka kaluar këto bjeshk, për të ardhë ka rrezikuar vetën për mos të rrezikuar pjesa tjetër atë që ishte pushtuar. Brahim Morina me bashkëluftëtarët e tij mori pjesë në shumë betejë frontale me forcat serbe, në Bubavec, në Kiev, në Vërmic të Raçajt, afër Balincës, te pishat e Lazicës, në Grykën e Lapushnikut, në Dragobil, në betejën e njohur të Rahovecit dhe në shumë betejë tjera në zonën operative të Pashtrikut e të Drenicës. Ka mesi korikët, natë të tetës, ku Hodbruku e shpalli si kriz në ndërkombëtare Kievën, pasi që Kieva ishe izolume me gjitha onë, ishin ushtëria shkrimtarë në pozicionet tyne, edhe patëm një sulm na me helikopter. Ka shku lajme të Ibrahimi edhe të shumë shumë tjerë, që kanë, na kemi mbaru në Bubavec, veç kërë këmpo në pozicionet Ibrahim Morinën me Stejbjerg. Me fillimin e luftës në Rahovec, Ibrahimi ka depërtuar me një grup më njëherë me 18-19, do më thënë pas rënjës e Hamdi Berishës, kurse unë dhe aji jemi takuar pikrisht në këtë vend ku jemi ne tash. Pas rënjës e Majës e Shkodranit, komandën e ka marrë Shefqet Paqarizi së bashku me Ibrahim Islamin ose Ibrahim Morinën, se unë kisha dëshirë gjithmonë me thirë, me patronimi, me emrin e babës. Edhe ajo veçanësh në traditën shqiptare, a i vite mirë kur i thëjshë Ibrahim Islami. Në bjeshken e Rahovecit të quajtur Cer, me Ibrahimin edhe një ushtor tjetër, Avdyl Krasniqi, shkum përpora për të verifiku gjendjen. E pat njohur mirë ushtrinë shqiptare të Kosovës, një pozicionet të ushtrisë në betejën e Rahovecit 2 dhe vendimtare që ishte, e njihtëm konfiguracionin e terenit këtu të lugu i Gjeraqinës në mënyrë që forcat sërbe kurën e kurës të mos e thejnë këtë pik dhe të depërtojnë në Malishev. Pasi që Ibrahimi e dinte se ne popullatën e kemi strehuar në Malishev dhe në fshatër të rrethit e komunës e Malishevës. Me organizimin dhe konsolidimin e njësiteve të UÇK-s, në zonën operative të Pashtrikut, më 19 korrik të vitit 1998, pikërisht në odën e familjes së Ibrahim Islam Morinës, u themelua edhe zyrtarisht shtambi i togut të 4-të të kompanisë së 2 të batalionit të 3-të që vepronte në kuadër të brigadës 122 të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës në lagjen e Tupanve në Drenocë të Malishevës. Komandanti kësaj njësie ishte Ibrahimi me novkën e luftës Gjabraha. Në të u angazhuan shumë luftëtar të kësaj lagje e të fshatit, si dhe gjetën strehim qindra luftëtar nga mbar Kosova, të cilët shkonin në Shqipëri ose ktheheshin nga atje pas furnizimit me armatim. Masi e ka morë komandë të togë, kemi pas kontaktet, bashkë kemi vizitu disa herë bashkë me komandonin, batalionin, pozicionet, që aj i kështë krijuar vetë në fshatin Drenocë në Vërmicë. Ibrahim Morina, shuhi për adetëshori, për tremëri, për organizim të jashtëzakonshëm të togut të tina në mbrojtje të istikamëve tona. Por mosha 50 vjeçare për ta parë atë vullnet, atë shpirt, atë rutinitet, atë gatishmëri. Përbejës ato kanë qenë rase të rralla, unë po them, nisi bashkëmoshatar, edhe të unë kanë ndikuar, si organizuar, kanë ndikuar, më ka përforcuar, më ka dhënë moral, dhe më ka krijuar siguri se kjo rrugë s'ka gjë tjetër, vetëm liria në të asjelë. Ai nuk e ka ditë tutën. Nuk se pamë vëzit ki nga ke kjerit, edhe moj ka të motit gjëmë kjerit. Kjo fitore dhe ke jonë ja ka me kongë, që më tukë, tonë jemë, shpia tona jemë. Jo që kishte vetëm guxim, po kishte edhe përgatitje kombëtare, kishte karakterin shumë të fortë, s'kishte mbrapa të Ibrahimi. Po, Ibrahimi ishi pa thëshëm. Ibrahimi dhe kishte, s'ka fitore, është e jonja. Ne nuk kemë ku të shkojmë.
S'kem ku shkojm, s'kem çat pali, do nesër jem në trojet tona. Ka qenë optimist, edhe por optimist po poveç edhe i gatshëm me vdek në çdo hap, edhe me një bindje se fitoria nuk është larg. Si u ka dhënë shpirti, vesh se ke ta fitojmë tek Austria ju, ta fitojmë tek Gjeria. Për një nga udhëtimet e shumta të Brahim Morinës me bashkëluftëtar, për të furnizuar me armatim në Shqipëri, dëshmon edhe ish komandanti i përgjithshëm i ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, Azem Syla. Me merr në telefon Homës Morina dhe thot shoq, kanë ardhur disa vendas. U takuam me Brahim Morinën, Halil Morinën, Shpetim Morinën dhe Shpend Morinën. Biseduam me ta, me Brahimin sidomos, edhe tha ne kemi ardhur për të furnizuar, për të armatosur, edhe u dashke që Brahimi me këta të tre shokët e ti të nisen për pjesën e Verjut dhe e drejtuam të komandon plakut e Gjela. Shifej një vullnet, shifej një entuziasm, shifej një guxim, shifej edhe një optimizëm që lufta jonë e drejt do të fitoj. Ibrahim Morina ishtë qurë nga dy të tjerë, me sa kujtohet një Halili dhe Sali Gashi nga Vërmica. Janë paraqitur në Tiranë. Prej Tiranë kanë marrë takim me Hamez Morinën, i cili ka takuar me komandantin e përgjithshëm Azem Syla dhe janë orientuar për të ardhur në Has. Në krum takimi do të bëhej me Gjeladin Gashi, i njohur si Plaku, i cili ishte përgjegjës i logjistikës. Kom bëhë disë rrugë për Shqipëni me kam për armatim. Kështë që ajna ka prej, ajna ka ozëzo, ajna ka honku me pushu. Një nga bazat e para të drejtuesve të lartë dhe të luftëtarve të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës ishte në shtëpinë Alush Gradicës në fshatin Vlahën të Hasit. Alushi me bashkëshorten kujtesën presin me kënaqësi bashkëluftëtarët e Brahim Morinës, të udhëhequr nga ish komandanti i përgjithshëm Azem Syla dhe bashkëpunëtorët e tij në kohë të vështira. Kryefamiljari Alush Gradica, me gjithë gjendjen e rënduar shëndetësore, rrëfen me krenari për strehimin dhe mbështetjen e luftëtarëve të lirisë, e sidomos për sakrificën e Brahim Morinës dhe të bashkëluftëtarëve të tij. Nësim embatim i bjetë së kolpoga në doja, i e pëtëm bo përgatitin atë, gjithë gjonë i akon sëka. Bërëj marina, ka marrë embatim kjo, e këna përcila me kufin në shofin në ura. Kjo akon rruga që i këna përcila, mbali, akon atje mi, atje akon të pujatë që i thimi ne, i kena përti. Më ka të dhim të atë shumë i moshin qanta. E i theshe jo kështë ose nuk bëmë se e përshqin vetë. Mi 20 kilo e sipu. Sa ne i pera, pushka, zë gjonë që kena falë stonë e kena përti. Edhe kujtesa Gradica, e cila ka dhënë kontribut të madh për të strehuar, përgatitur ushqim dhe ndihmuar luftëtarët e UÇK-s, rrëfen. Tu kanë qenë shumë vit, na dhon sa kena mujt kontributin ton. Dashme rroba si kanë veshë, ushtarakët e lan po pshtjem me çeshafe me sën, desh për ushqyrjen. Ku kanë marrë armë? Latje i kanë prit mirë, faleminderit edhe për tyne. Brahim Morina ishte nga ata shqiptar tipik, i cili duke i burri vendosur për luftën dhe për çlirimin e Kosovës. Akon një i shkoth, pas me djalin e ojës, me së dautën, i kena ka përcivja kufinin me ta. Brahim Morina e plëtu sot,
trimat tu se kës. A kini zonë me nesë bërishë në gosë, kemi shku dinë, për të marlisheme në kemi shku. Pas jo këthy dhe soli armatim, e shpëndon të shokët, pjestor të UQK-s, dhe njërën nga orme që kështë siel Ibrahimi një snajper të prëdhimit rus e mura unë. Edhe ndi e shakrenor që një shok i imi luftës pat rostin, më dhoroj një orm asë në vëshme për atë kohë. Në atë kohën kur media serbe të jepë Shqipërëme të gati u shpërbon që këja e urduko që këja Ibrahimit kemi morë gjithë mund atë koraja se i halak ka më shtu në umri. Ibrahimi gjithë mund në kalon shpresë, në kalon edhe ku kemi po thymje. Dhe në prapë në kalon koraja. Njëri i arzakonshëm, një strateg i arzakonshëm. Edhe vlozni tani e kanë dimu, Ibrahimin e kanë dimu luften, e kanë dimu me luftës, këta kanë qenë pjestor, luftës, e kanë dimu në kuptim materialin, gjithë kuptim. Bashkëluftëtarët e Ibrahim Morinës ruajnë edhe disa kujtime të veçanta dhe të paharrueshme me të gjatë periudhës së luftës. Shkova të ajë ishte unë që kështë qitarë mërë përpora, ka pos hije. E thira dhe u që më kom hajde hajde ata. Ta shoburë këna vetë pa danë. Dhe o, elmi thoa që të hajde ata se kemë danë sa dushë. E na ule këna visedu e këna pika e cigare dhe honë, është qubë një pjesë. Ka qenë një kosh aty, ka shti dorin kanë zirë dy shteka lëmë dëhën, për mua dhe për atë në hejmarinën, në dha ka një. Ka pas shumë roste për shumë që këna bon ka pak hajgare, këna kënumë bëse. Ka qenë pak edhe humorist që me po se ishe ti i dhrune, i piklune sen, me gjithë mjetë për dërte, për të relaksu, për të botë lëntur, për të përgadit, shto në të kuptimin që duhet ti shumë të përgadit. Ushtria shërimtare e Kosovës, kush vdes për atë dhe, nuk ka vdekur por kale. Kështu ka shënuar në fillim të ditarit të tij të luftës, komandant Ibrahim Morina. Në të janë të shënuar emrat e luftëtarve të togut të cilin e udhëheqte ai. Disa nga materialet e logjistikës, sidomos furnizimi me armatim dhe me mjete tjera logjistike, për luftëtarët e lirisë, si dhe për popullatën civile. Në ditarin e tij, komandant Ibrahimi ka shënuar edhe këtë informat me rëndësi për lëvizjet e forcave serbe. Më 19 mars 1999 në ora 1:40 minuta nga Prishtina në drejtim të PE-s është nisur një konvoj prej 4 autoblindave, 2 autobusëve, 4 kamion, 17 pizgoverë dhe një top padridhje. Dhe ke shëqërë thmini, ki djemë të janë drejten e mas e fitujmë lirin dhe ke gëzujmë nëjherë. Po unë si se presë se ke e presë një shala qëtë. Më 22 prill të vitit 1999, forcat serbe të pozicionuara në lagjen Kastrati të Vërmicës së Malishevës kishin ndërmarrë një ofensiv në drejtim edhe të lagjes Tupanaj në Drenocë. Pjesëmarrësit e kësaj beteje rrëfejnë për luftimet frontale në afërsi dhe heroizmin e komandant Ibrahim Morinës. Ibrahimi kishte synuar që t'i zë gjallë forcat serbe. Ishim me Ibrahimin edhe me disa ushtarë, forcat serbe, ku ishin të përqendruara në lagjen Kastratit të Vërmicës, kanë zbritur deri në lagjen Hoxhaj, 10 pjesëtarë të uniformuar. Edhe kanë filluar me bo grabitjen e shtepive të agjes të Hoxhajve. Kësirë një tha, ku shumë civil ta që shumë për orme, tha dhe të largurin për shpijo, dhe të dalim, ku shumë për orme, tha mas me jenor. Edhe mi dollë, të të shtarë, jemi dollë në pritë por. Shtatë jenë fillu, kanë hypë të ura këtu me ardhë prej agjes të unë, tre kanë mbetë. Ibrahimi, si ka orë para neve këtu, ka dal e ka kalu këtë rrugën, ka dal këtë anën në rrugë. Veç e këna një zonin e komandantit të ugët, Ibrahim Islamarinës, kër i ka biskota,
O, këtu pej Belgradit e njëshit më marë në trujet minja nuk lejoj të qanë më mëhinjë, vetëm i trupin tim të vdekur. Edhe ju ka dolë bolë për bolë, edhe ka gjujnë i ta. Meni herë ka filluar një shkrepje armësh, shumë të fuqishme, nga të dy anët, por nuk kanë mujtë të hinë lagjen tonë, se Ibrahim Marina me shuk nuk ka leju. Nga onë atyne ka pas të plagosën, tre persona zhagas i kanë nrejtë të purë të njëna. Pas asaj kohë, pushon krismat, u qetsu situata, edhe pëshohim ata disa shuk, unë Ibrahimin nuk pëshoh. Limon Latif Marina ka ardhen të unë edhe Krem Marina, këna konë pik, tha Ibrahim Marina, komandonti të ugu, tha është plagosë rënë. Unë e takua një ushtarat të të lagjës edhe po e thonë, s'ka u bëhë, tha, janol, tha, sërët janol, unë po pësë për Ibrahimin. Tha, nuk e di për mubitin, tha, po, tha, u tërheqëm. Edhe unë e thash, Ibrahimin nuk ka tërheqë. Thash, vetëm kë ka vra Ibrahim. Se Ibrahimi nuk ka të rjekë. Sepse ai gjithmonë e ka post, ato më përë me automat nuk e të shahi, nuk dërsojnë. Edhe ku më thirë një 2-3 herë, Ibrahim, Ibrahim, Ibrahimi, thash paska radhe shmorë, ka qanë ditë me shëj, i mundu me të rjekën shtu, po ka qanë botë edhe në atë moment i mëronë këkër shpenjines, në shpenjin edhe ku më gjumë i trupin tamë, e zhogaz edhe kanë afru në atë pjesën a nej. Kër ka ndonë në atë pjesën a orë fajki, fajkë marina, më mdihmu edhe kanë ashti në shpijin e me gjësyl. Atu ne e ponë që Ibrahimi e kishte arzuar një karikatar. Edhe kërë e kishte ashti një karikatorin e dytë, dhe me thonë kështë më ishë përgatit prapë, u vrejtë që prej, edhe prej Slortit, ato kanë gjohë snajperistat prej Vërmicës, e këshin bloku karikatorin që i këshin mjetë edhe karikatorit 2-5 plumba, ishte shumë më rënë, ishte momente rënë. Ajo për neve ishte në vërtet një dhimbje e madhe, një humbje e madhe për jo vetëm për një shitin tonë, po për gjithë ushtrinë qirimtare të Kosovës. Kur të vrake shoki, që e kishe për çdo minutë ishe me ta ti, dhe që të dhimke, po për së të vale të më as një antari familjës së më kështë dhimbë ma ti për. Që ishë më ashtia, këse në avhash një trim. Atë mbrëmje të zymët, me piklim të thellë, por me nderime ushtarake të shumë bashkëluftëtarve të vendlindjes dhe të fshatrave përreth, ishte bërë varrimi i komandant Ibrahim Islam Morinës, tani dëshmor lirie. Togu lugu, nevoj përgatitje në Drangas, edhe hazërthoqën e zëqërthoqën e komandant Togun e unë e kena shku edhe ushtarët tonë, po edhe ushtarët e lagjës dëshmorit Ibrahim Marina, në vo bashkë edhe kena qurë kena vo rosë. Nga të gjitha onë, dhe më thonë, këshin dhe gjuhën për rosin Ibrahimit, mëj me thonë me plethjallën, ishte edhe vërëm madhështëvar. Kujtuën, kur disa shukë, më drejtuën, edhe më thonë, mësus më së mëzit, kujtuët aja fjallë, lashë unë e nuk mërzitëm deri të sa të shë automat në trupin e shqiptarë, trupin e ashtarë e shqiptarë. Ulla me djemë, kur do ullë arsimi, tha, shë tha, do të më bëma thurët, tha dhe bërë që himë të ndrej jetë. Krejtë me thonë fi këti, do të me thonë fi këtë veqë, që qërë e zëtë që akon që asë trimi edhe ka liftu bërë për bërë me armikën. Unë jam krenarë për atë bordë që ka ndru jetën e ka shku për diri.
Ibrahim Orina bie heroikisht dhe është dëshmor i klumbit dhe lavdi për tërë jetën e ti, aktivitetin e ti, punën e ti që e ka bërë për lirin tërë. Që ka qenë humbje erëzë kënë ishte madhe për ne, për shkak edhe të vullnetit, edhe të dëshirës, edhe të përkushtimit, edhe të përvojës që ka pasë gjabroha gjithë jetës ti. Pas rënjes heroike të Brahim Morinës, armën e ti e mori djali më i vogël i tij Islami, atëherë vetëm 14 vjeçar. Islami ishte pranë bashkëluftëtarëve të babait të tij deri në fund të luftës, çlirimin e Kosovës. Edhe që aty e kom hek me dorë temen, në më tha automatikun, Brahimit edhe kom dha djalit të Brahim Morinës, Islam Morinës. Ameneti, për ne është ameneti mbrojtja liria Kosovës. Prandaj edhe ju ka bashkuar shokve të prindit, mjëllarve, e bashkëvendazve atje. Njësiti Hakmarja, që edhe më parë vepronte në Drenoce rrethin në krye me kushtrim Abdyl Krasniqin, kishte ndërmarrë edhe disa sulme të befasishme ndaj forcave serbe për t'u akmarr për vrasjen e komandant Brahim Morinës. Mobilizimi ynë ka qenë edhe pas rënjes së dëshmorit Brahim Morina. Edhe gjithni në rrinë të mendja dhe zemër, thënja ati, mesajë i ti, se forcat serbe mund të kalojnë vetëm bi trupin tim. Edhe sulmin e parë, me njëherë pas rënjës e Ibrahimit e kanë bërë në bazhuar rruga që shkanë Malishev Kiev, ja kanë zonë pritën aty, edhe aty unë zhvillu një betej. Prej shtabit të në këtu, kanë qenë Limon Marina, që sëtë është dëshmori kombit, Ekrem Marina, Shpend Marina, Bekim Marina, edhe ju ka marë haku Ibrahimit. Fatit ishte që dhe Ibrahimit jetë pjesë e ndërtimit, pjesë historisë të rëndësishme më të lepëdhishme të Kosovës. Dhe këtu ju u bën themel e lirisë Kosovës dhe pavarësisë Kosovës. Dhe e ndërëj edhe vendin, edhe familjen, edhe fshatin. Nga Drenoci i Malishevës, në luftrat për liri në të gjitha trevat shqiptare, kanë rënë heroina Xhev Krasniqi Ladrovci dhe 7 dëshmorë, si dhe 22 martirë. Ata përkujtohen me pietet nga të gjithë qytetarët e Llapushës dhe më gjerë. Çdo 22 prill, bashkëluftëtarët e dëshmorit Brahim Morina vizitojnë familjen Morina dhe pran lapidarit të ngritur nga familja për nder të rënjes heroike të tij, bëjnë homazhe dhe vendosin lule e kurora në përkujtim të veprës së tij për lirinë e Kosovës. Ata me një minutë heshtje i bëjnë nderimet e merituara dëshmorit që u bë themel i lirisë sonë. Lavdi! Lavdi! Pjesëmarrja masive e bashkëluftëtarëve të tij dhe e shumë qytetarëve nga Llapusha dhe mbar Kosova dëshmon më së miri respektin ndaj Ibrahimit dhe sakrificës së tij për liri e pavarësi. Soja të Ibrahimit dhe të shumë Ibrahimave tjerë, jo vetëm në Drenose, në Malisheve, në Llapusha, në Drenice, po gjithandej. Por në këtë plan, ishte sakrifica, në këtë plan, do thotë, e kemi edhe lirin. Mu në hyrje të lagjes Tupanaj, ku Brahim Morina ra heroikisht në betejë frontale me forcat serbe, pra në rrugës që mban emrin e ti, homazhe dhe nderime për më të dashurin e tyre, dëshmorin e kombit, Brahim Morinën, bëjnë edhe familjarët e ti, bashkëshortja, djemt, vajza, vlezërit, motrat,
rejat, nipat e mbesat dhe farefisi i gjerë. Ka pas një vlau të sëti, një vlau i meqëm, një vlau si ka këqyrë për krejtë mje. Kemë ka njërë me ta, njëmë e gjithë mund kemë. Po shëqyrë ka lahë histe një kjërë. Familja Morina i ruan në mënyrë të veçantë uniformën, mjetet luftarake e logjistike dhe simbolet e ushtrisë së çlirimtare të Kosovës që i ka bartur gjatë luftës Brahimi. Kena uniforme, kena gjithë shkatina, shenja që i ka bajtë në uniformë, kotien që ma ka ladit dëhanit, gjithë shka. Për kontributin e dhënë gjatë luftës për çlirimin e Kosovës, dëshmori Brahim Islam Morina dhe familja e tij janë nderuar me mirënjohjet më të larta të institucioneve të Republikës së Kosovës dhe të komunës së Malishevës. Ne si organizatë veteranëve të luftës së ushtrisë qytetare të Kosovës kemi dhënë dekoratë për dëshmorin Brahim Morina. Mënohëm se me qenë pranë familjeve dëshmore, sepse ato janë ma meritohet për këtë lirinë që ne e gëzojmë. Dëshmori Brahim Morina ka lënë 4 djemë, Arsimin, Blerimin, Elbasanin e Islamin dhe vajzën Shpresën si dhe shumë besa e Nipa, një familje të shëndosh, të bekuar, të respektuar, të harmonishme dhe të vyeshme. Nga një vajzë kena 4 djemë, 6 nipa i kam, 3 mesa, i kam djemëve, një djale, 2 vajzë, i ka vajzë. Djemë e vajzat që vazhdojnë rrugën e prindit tyre, e duke nderuar, e duke shkulluar, e duke arritur ato që për cilat Brahimi ka dhënë jetën, për të parë fëmijën e tyre, të realizojnë ëndrat e tyre në Kosovën e lirë të pavarur dhe besoj që ai sot do të ishte jashtëzakonisht i kënaqur po ti. Ti shetë e fëmijët e ti që janë duke bardhuar manetin e prindit tyre. Janë të nderuar se janë familje që kanë hisën e tyre në këtë sakrificë e me atë sakrificë në këtë liri që sot kemi shtetin tonë. Lëmë familja që ka dhonë. Lëmë djemët, kënë kanë pasë babë, tjenë krenarë gjithmonë. Nga Kruma bashkë me dy djemt më të vegjel të Brahim Morinës, Elbasani dhe Islamin, nisemi rrugës gjarpërore dhe mjaft të vështirë për të mbërri në bazën shumë të rëndësishme logistike të UÇK-së në Cahan. Ata me kureshtje dhe mburje dëgjojnë kujtimet e bashkë luftëtarit të babajt të tyre për përkushtimin e ti gjatë periudhës së luftës. Është ndërim, dhe më thonë, atë ku vjenë djali vetë, njësë e vetë që të vinë të nërojnë, të respektojnë, kalenë një kohë më ta, i kujtojnë edhe ata. Ne, si familje, ndjemi krenarë për kontributin edhe për sakrificën dëshmorit Brahim Morina, për shlirimin e Kosovës. Është dhe një simbolikë, bartja manetin nga Gjenerata në Gjatë, dhe pastaj ata manet për ta së ndërtuar në Kosovën e Lirë. Jëm shumë i bindur se brezat që vinë do t'i japin kuptim dhe do t'a qojnë atë amanet që ka ishte edhe Ibrahimit edhe të gjithë dëshmorët. Andaj, lavdi dëshmorit të kombit Brahim Morina, lavdi të gjithë dëshmorëve të kombit të rënë në të gjitha periudhat për lirin dhe shlirimin e tokëve arbërore.